Sinjalizimi I bërë nga përgjegjës të sektorit të ujesjelles kanalizimeve në Shkoder në fshatin Grude re të njësisë administrative Rrethina I ka dhënë zgjidhjen një problemi të evidentuar në rrjetin e furnizimit me ujë të pijshëm në këtë zonë. Pas verifikimeve të nevojshme u bë mundur të identifikohet defekti dhe të riparohet brenda një kohe të shkurtër. Inxhinieri I ujesjelles kanalizimeve Shkoder Lazer Pemaj thotë se u ngrit një grup teknik me specialistët më të mirë për të dhënë zgjidhje problemit të shfaqur në rrjetin e ujësillësit në Grud të re, ku uji shkonte I ndotur për shkak të përzierjes së ujrave të zeza me ujrat e bardha. Në bazë të një sinjalizimi që kena pas prej përgjegjësit të sektorit të ujësillësit këtu në Grud, dhe sinjalizimi ka kanë I natyrës që uji I ujësillësit përzihet dikon në ujrat e zeza, dhe nuk është I qartë, është më ngjyrë, atë ujësillësit ka vënë lëvizje që me gjetë defektin dhe me përmirësu situatën, kena arë një grup e teknik, gjithë specialistat më të mirë që kena, I kena marrë gjitha shtëpia, gjitha pallatet, shtëpi për shtëpi me pas se ku kena zonën dhe mos I kena caktu zonën ku I përzihet. Kryeplaku I fshatit Grude Re do kërkava që evidentoi këtë problem, thotë se ndërhyrja nga ujësjellësi ishte tetë e nevojshme. Falenderoj ndërmarrjen e ujësjellësit jashtëzakonisht na kanë ndajnë gatishmëri për problemin e ujit që kishim një defekt, ujnat zeza me ujnat e bardha, erdhen gjitha makinerit dhe I pastru me tëna ujnat e zeza dhe ta shtre ditë që gjajmë defektin, si shpesh I një këtu, ku anë shqar tubi dhe per I parojmë. Ju kërkoj njës të gjithë banorve grudës të re që ne kuptojnë mirë për problemin që kishin probleme me ujtë pishim normalisht dhe sot e mrapa besoj se ujtë e pishim vjen të rregull, po bëri parojmë defektin. Tashmë 150 banorë të 6 pallateve që kishin problemin e ujit të ndotur në Grud të Re, furnizohen normalisht me ujë të pijshëm, pas ndërhyrjes që bëri ndërmarrja ujësjellës kanalizimeve në Shkoder.